الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا الأمين محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Falënderime dhe lavdërime gjithmonë shoqen për Allahun Xhelleshanuhu, për shëndetet tona më të mira me salate dhe selame. Për herë që është mbi zotërin ton, pejgamberin ton, Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij të ndershëm dhe mbi mbar ata që ndjekin rrugën e tij gjatë ditën e gjykimit, të nderuar televizionistë, vëllezër dhe motra, kudo që jeni dhe na shikoni nëpërmjet ekranit të Webesës, mirëmbrëma, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Duke lutur Allahun Xhelleshanuhu për çdo të mirë në jetën tonë sa të kemi gjallë në këtë jetë. Ashtu siç kemi traditë apo mundohemi ta zbukurojmë këtë emision tonin për çdo javë, por sonte në një ditë, jo në ditën kur neve kemi transmetimin drejt për drejt të prantën sonte, pra të martën bëjmë këtë transmetim drejt për drejt, jemi munduar për herë që të kemi mysafir nga lloje të ndryshme të njerëzve, qofshin intelektual, pra o xhallar apo edhe shkencëtar. Mirë po, të paktën apo disa herë ndoshta kemi patur gra që të flasin për drejtat e grave. Dhe sonte kemi ndjerin që në studion tonë këtu në TVBesat të jenë dy hoxhanisha, dy gra cilat kanë studiuar për fenë islame dhe sado pak kanë njohuri rreth fesë islame, rreth drejtave të grave dhe rreth aktiviteteve që grat i bëjnë në shoqërinë tonë. Pra, me neve sonte këtu është Anife Jahiri Kastrati, zyrtar në departamentin e gruas në kryesinë e Bashkisë Islame të Kosovës. Mirë se keni ardhur. Gjithashtu me neve është edhe udhëheqësja e departamentit grave në kryesinë e Bashkisë Islame të Kosovës, Vagjite Podvorica Bunjak. Mirë se keni ardhur. Mirë se ngjaj. Të nderuar të shikues, patjetër që neve si shoqëri kemi obligime të shumta ndaj gruas, ashtu siç kemi obligime ndaj vetes, ashtu siç kemi obligime ndaj të tjerëve, kemi obligime edhe ndaj gruas, e cila në të njëjtën kohë është nën, është motër dhe është një pjesë e shoqërisë sonë. Edhe pse në shumë të rasteve, ndoshta të tjerët të cilët nuk na njohin mirë, mundohen të na akuzojnë se kimse muslimanët nuk i japin të drejtat merituara grave ato që kimse duhet të jipen si pas tyre, në realitet nëse shohin se si muslimanët, si, qëfar drejta dhe në qëfar shkallët të drejta ju japin, atëherë edhe ata vetë do të habitin. Pra teme jo, në diskutimi sonte do tjetë roli i gruas në shoqërinë tonë, por do të flasim gjithashtu edhe për aktivitetet e departamentit të gruas në kuadër të kryesisë së Bashkisë Islame të Kosovës. Fillimisht kishim lutur zonën Vagji dhe Podvorica që të na fletë diçka. Si e trajton feja islame femrën dhe si është qëndrimi fesë islame ndaj femrës? Bismillahirrahmanirrahim. Fillimisht ju përshëndesim, përshëndetjen islame dhe ju falenderojmë Këshillin e Bashkisë Islame këtu në Prizren për ftesën, gjithashtu edhe televizionit TVBesa. Do të mundohem që brenda këtyre minutave të cilat mua më kanë japë të përkufizoj një gjendje të gruas të cilën islami e përcaktoi ato. Se çfarë drejtash ka gruaja, cilat janë të drejtat e saj, të cilat ai Islami i adhuroj gruas. Të flasësh për gruan, çka do të thotë është fardbatësi për me flitë për gruan. Mirë po, të flasësh për të është një shtyl elementare e njerëzimit shoqëror. Gruaja, çka është gruaja, dhe më thonë është gjysme shoqërisë. Duke marë për bazë, nëse e marim në atë aspektin e përfaqësimit numerik, ne mund të thomi që gruaja është gjysme e shoqërisë. Mirë po, duke bazuar në atë aktivitetit edhe ndikimi gruas në shoqëri, dhe më thonë ajo është ndikimi më i madhë se sa ndoshta i burrit. Kështu që ne mund të japim një përkufizim që gruaja është e tërë shoqëria, dhe më thonë. Për gruan, si që dhjet është flitur shumë dhe është një bised e domëzdoshme. Rëthësaj kemi dy koncepte të cilat fliten, dy koncepte të quja është të skajshme. Njëra mendon se gruaja është e lirë, dhe më thonë duke mësë pasur kurfar kufiri ose kurfar për kufizimi. është e lirë në gjdo punë, në gjdo aktivitet, në gjdo pjesë marje që të jetë ajo. Grupi tjetër që ka mendon? E kundër dhe e kësaj, dhe më thonë, gruja është ajo e cila, dhe më thonë, Zotë e ka kriju vëtëm për shërbimin, ta që e ashtu të burrit, dhe më thonë, të mbetet
brenda katër mureve të shtëpisë dhe mos të ketë të merret me aktivitetet e saj gjatë jetës së përditshme. Të jetë ajo gruaja është e aftë të merr, domethënë, edhe mendimet, edhe të jap mendimin e saj, lirinë e shprehjes. Këto dy, domethënë, këto dy koncepte janë të skajshme të quaj ashtu. Mirë, për ku qëndran qëndrimi islamit në këtë aspekt? Qëndrimi islamit është në mes të kësajna. Pasi që veç e ditëm se kemi të bëjmë me një ide, dhe më thonë, gjelozie, me një ide të kufizuar, me një ide tjetër e pa kufizuar, dhe më thonë, pa kufi, qëndrimi islamit është që gruaja nuk është as me mendimin e parë e as me mendimin e dytë, mirë po, qka? Duhet, gruaja muslimane i ka ato kufi të cilët teja islame ja ka caktuar. Dhe më thonë, ne duhet të bazohemi në ato parimet e islamit të cilat neve në ka obliguar Allahu Gjeleshenuhu. Kemi parimet të shumëta të cilat, përderi sa unë këtu të taciki për liri, për shembull liria, si përkufizohemi një lirin? A jemi të lira të veprojmi se qka të dojmi? Apo e kundërta? Përderi sa unë e quaj liri ku? Vetëm në liri e quaj vetëm në atë pranimin e fesë. Unë jam i lirë ta pranoj fenë. Se lëndo fe. Fenë islame, fenë krishtere. Unë jam i lirë. Nuk ka fe si që dimi në fenë islame. Nuk ka fe. Nuk ka dhunë në fe. Mirë po, unë do të... Përderi sa unë e kam zgjedh fenë, për shembull fenë të cilën unë e kam përzgjedh fenë islame, atëherë unë e pa tjetër duhet të kemi kufi të kemi, njësa kufi të cilat mu islami më ka caktuar për to. Atëherë, qëndrimi islamin ndaj sajna, qenka, një mesatarëse, dhe ajeti kuranor ku thot që e këtë ymet, këtë popull e kemi bë, të mesëm, mesatar, asë kemi shku në ekstrem, mirë po, edhe në gjendjen më të olë të mbyllet dhe të ose të kufizohet me gjanat të pahjeshme, nuk e kemi. Mirë, atëherë, si e trajton islami femrën? Qëfar statusi ka? Femra ka në statusin si vajzë, për shembull, Islami është ai i cili ka dhënë të drejtën vajzës. Për shembull, në kohën e mëhershme para ardhjes së Islamit, gruaja si ka qenë në të gjitha periudhat, në të gjitha kohat, si ajo romake, persiane e tjera, gruaja ka qenë nënvlerësuar, duke mos e konsideruar deri te një qenie njerëzore. Mirë po, me ardhjen e Islamit, gjanat shumë kanë ndryshuar, nuk janë sikurse të mëhershme. Atëherë, statusi i saj si vajzë është ajo që thuhet në një ajet kuranor që thojnë për çfarë arsye i mbytën ato. Dhe me thonë, në kohën e me hersh me gradve që i kanë mbytur, i kanë varrosur. Mirë po, tash ta bëjmë një pyetje, a të të ndodhë dhe sëtë se të të varrosën? Do shta në këtë mënyrë jo. Mirë po, në mënyra shumë tjera. Për shembol, të qështja e abortit. A konsiderot edhe kjo një lloj vrasje e qëllimt, si kurse me herët? E si që dhjetë, dhe më thonë, islami është a i cili e ndalon. Kështu që islami ku ja jep të drejten, po e vlerësën grunë me një vlerësim të veçantë. Tjetër, e konsideron grunë si statusi i grus, dhe më thonë, i femrës, është nën. Qëfar roli ka nona, qëfar ndikimi ka nona, pasi që dihet se Allahu Gjeleshenuhu është a i cili e futi nën, dhe më thonë, nën adhurimin e ti. Ku Allahu Gjeleshenuhu dha urdhër që të adhurohet Allahu Gjeleshenuhu duke mos i bërë ati shok, edhe pas adhurimit të Allahut do të jetë respektimi i nënës. Kështu që kjo na jep të kuptojmë rëndësinë të cilën dhe vlerën të cilën e ka nëna ndaj, dhe më thanë, në shëqëri. Si grua, si bashkëshorte, edhe këtë, dhe më thonë, islami është aji i cili i adha gruas bashkëshortës një respekt të veçanë, duke mos e trajtuar si kurse e trajtojnë për shembol në për fete tjera, për shembol fete jehude, ndoshta në periudhen e ciklit ta që jashtë ato vëtë me largojnë edhe jashtë të pisa. Mirë po, në fenë islami nuk është kështo. Ajo është e mirë se ardhur, është e dashur në familje, në shtëpit, në shëqëri. Gjithkon. Po, mirë, zonja Podvorica, çka mendoni, cila është gjendja e gruas sot në përgjithësi, e në veçantë në vendin tonë Kosovë?
Gjendja e gruas, dhe më thanë, në përgjësi është aja që gruaja sëtë duhet të vetë lërësaj gjendjen e saj në shëqëri. Dhe më thanë që edhe ajo të jetë pozitive, dhe më thanë të jetë aktive në këtë shëqëri. Sepse unë jam pjesë e kësaj shëqërije, pa marë parasysh cilës fe i takoj, takoj fesë muslimane, fesë krishtere, unë jam pjesë e kësaj shoqërie dhe dua të jem, unë dua të jem atë ku unë e meritoj vendin atë ku të jem. Kemi dy identitete në islam, dy identitete, mashkull dhe femër. Kurani ose feja islame është ajo e cila në ka caktuar, dhe më thonë që të drejtat edhe barazia si mashkull ashtu edhe femër, i kanë të barabarta. Kemi ajete dhe hadithe të shëmta të cilat flasin për barazin mes burrit dhe gruas, ku thonë ajë muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtarët, agjëruesit dhe agjëruesit e tjerë. Kështu që edhe unë dua të kemi një rol aktiv në shoqëri. E që sot gruaja, dhe më thonë gruaja muslimane, ndoshta nuk e ka edhe aq atë vlerën të quaj ashtu, ose punën të cilën ajo duhet të mirë, e gjenë vetën mirë, por nuk e gjenë vetën në vendin ku ajo e meritan. Kështë që ne duhet të caktojmë dhe të dimi, të japim atë mundin dhe të gjenë vetën ato ku ne jemi të përcaktuara dhe ku e ndjenë vetën të lirë. Unë për shembull, jam muslimane, e kam gjithë vetën këtu. Pse? Sepse unë kam mësuar që të drejtat e mija as pak nuk janë të cenuara dhe e kam gjithë vetën në fejnë islame. Duke u bazua në ato, për shembol, në kanunin e lek duga gjinit, për shembol, gruaja është të pris në familje. Atëherë, pse të jemi në pjesë e asaj shoqërie, e ati sistemi ku unë nuk njitëm të shta si krijes ose nuk jipen të drejtat e mija. Atëherë në fin tim, unë i kam gjithë të gjitha ato mundësit ku mu pri natyrshmërisë më përshtaten dhe të jemi dhe aktive në shoqërinë njërzore. Zonja Vajgjitë, unë edhe ma herët kure hapa pra ligjëratën e sëndë, me thashë në rastet shumë të ndoshta akuzat shumë të bën njerës që nuk din për fejnë islamit, duke thënë që femra në islam është e shtypur, i cenohet e drejta e sajtë. Qka mund të themi tyre njerëzë? Pa dyshim që kjo është e pavërtit, po cila do t'ishte përgjigje ju për këta njerës? Unë them se ata njerës të cilët mendojnë se femra në islam është e shtypur, ose i cenohet e drejtat e saj, atëherë mendoj që këj mendim është i gabuar, paragjykim i gabuar, ose keq interpretim i islamit, ndoshta dhe kanë keq interpretu islamin, pa marë parasysh, ndoshta ku e di njët nga e ka marë këtë thënje, edhe mos njohja e fejës, dhe më thonë, janë këto paragjykimet e gabuarat të cilat i ndjemi ato dhe këto, mendojnë se femra në islam është e shtypur. Atëherë si t'jem e shtypur onë, kur përderi sa feja ime është ajo e cila më dha jetën, si që të cekë më herët se femra, të më thonë, me rastin e lindjes e femrës, vetëm i mbësni dhe i varrosni për së gjallë. Atëherë ku mund të themi që femra në islam është e shtypur, për kundrazi është e mirë se ardhur, është e nderuar, është e respektuar. Tjetër, është feja e cila është ajo që më ngriti mua, më dha identitetin tim. Sikur se nuk njifet në familjet, për shemën në kanunin e lek duga gjinit. Në më thanë, unë kam mundësi, aftësi dhe jap atë përgjithsi para Zotit edhe para njerëzit. Në më thanë, aftësit e mija, pse mos të shprej? Jam e lirë, të drejtat e mija nuk janë të cenuara. Unë jam aty ku e meritaj të jem, e shkolluar, dhe më thonë e arsimuar, e edukuar, ku ta dion, kështu që unë dua që të drejtat e mija të jenë të merituara ato vendi ku unë e meritaj. Dhe më thonë që cenimi nuk është në fejnë islame. Edhe kretë këto keq interpretimet të cilat dëhen, nuk janë pse islami është aji i cili
ta fajsojmë islamin. Mirë po, ne duhet të mdalim dhe të diskutojmë, të njofim gjanat për së afermi, jo me paragjikime. Të njipim gjanat për së afermi, atëherë të dihet e vërteta. Qka ka zënë Aliu, radiallahu anhu, me një thënje, ka thënë, mos të njipen njerëzit me sjeljet e tyre, me fjalet e tyre, por të njipen, mos të njipet e vërteta, më falë, mos të njipet e vërteta me sjeljet e njerëzve. Dhe me thënë, nëse një njeri, muslimana, sillet ndoshta keq. Atëherë, unë nuk e përcaktoj që ajo është, dhe me thënë, e vërtet. Se me sjeljen e tij unë nuk e marrë të vërtetën. Mirë po, ne duhet të marrim të vërtetën me karakterin e të vërtetës. Njerëzit me karakterin e të vërtetës. Dhe me thënë, njeri ju i cili ka karakter, është i edukuar, është i arsimuar, është veprant në atë mënyrën e frymës islame, atëherë, ne duhet të konceptojmë këtë të vërtet, e jo të kundërtën, si që nështëta mendojnë edhe disa njerëz të tjerë. Po, çka më në thoni, çka thot islami? A është femra e barabart me burin, pra gruaja a është e barabart me burin, dhe ku që dronë ndalim dhe mityre sa i përket detyre dhe obligime që i kanë? Femra dhe burri janë krijesa të cilat Allahu Gjeleshanu i ka krijuar. Dalimi mes femrës dhe mashkullit dalan vetëm nga pamja fizike, dhe më thonë pamja nga krijesa fizike, nuk janë të njëjtë. Mirë po sa i përket detyrave, detyrat u janë të obliguara se cilit si mashkullit, ashtu edhe femrës, në kontekstin me atë se çka mund të të përballoj natyrshmëria e njerëzit. Ja obligoj burrit natyrshmërinë e forta, dhe më thonë, është i fort. Ja obligoj detyrat që ka të ka të bëjnë me forcen. Ja obligoj gruas detyrat që atë ka të bëjnë me dhemshmërin, me dashurin, shpirtërore, sepse gruja nuk ka të shtafuqia që të madhe, si që është për shembol një adhuroj, si obligim, bërë që shtatzenja, lindja, gjithenje, ku të adion, dhe më thonë, këto janë që i përshtaten natyrshmëri se gruas. Kështë që si burri edhe gruaja i kanë detyrat e përcaktuara. Nuk do të thotë që mendojnë, do shtatë dikush që thonë, jo, islami, femra nuk e lenë që të punoj, ose diçka tjetër. Për kundrazi, islami është ai i cili i alejon femrës që të marë pjesë në të gjitha ato aktivitetet publike ku asaj i lejohet që të marë pjesë, pse mos të jetë edhe ajo një femër muslimane që të marë pjesë. Për kundrazi, është duhet bile, duhet që të dalë, të jetë aktive në shoqëri. Kështu që dalimin me zburit dhe gruas nuk ka dalim përveç atë që e cekëm nga pamja fizike dhe detyrat e cilat islami ja ngarkoj për shkak çështjeve të fizike. Kemi, për shembull, në aspektin e ndërsa sa i përket besimit, sa i përket veprave, adhurimit, urdhresave të Allahut, ndalesave të Allahut, sa i përket shpërblimit, dënimit, hyrjes në xhenet, hyrjes në ferr, trashëgimis, dhe më thonë, mësimit, ose atëherë burri dhe gruaja janë të barabartë. Nuk ka kurfar dallimi në këtë aspekt. E mirë, të ndërruar të shikuesi, me drejtë për drejtë nga studiot e Besës nga Prizreni, sonte në një emision më special për bashkëbiseduar me dy hoxhanesha tona, cilat na vinë nga departamenti i gruas në Kryesinë e Bashkisë Islame të Kosovës, për të biseduar për rolin e gruas në shoqërinë tonë dhe aktivitetet e departamentit të gruas në Kryesinë e Bashkisë Islame të Kosovës. Ligjëratat tona mund të na ndiqni edhe nëpërmjet faqes sonë në Facebook Islami dhe Jeta, edhe TV Besa oficial, po ashtu edhe nëpërmjet faqes sonë pra në YouTube. Gjithashtu mund të na dëgjoni neve drejt për drejt pra edhe nëpërmjet valve të radios FM 102.3 MHz, por mund të na shikoni drejt për drejt edhe nëpërmjet internetit www.rtvbesa.com. Zonja Anife, ju jeni zyrtare në departamentin e gruas në Kryesinë e Bashkisë Islame të Kosovës. Dëshirojmë dim pak më shumë
dhe këti departmenti, kur është emelu dhe cilat janë punët që mësë shumë të mirët këtë department për aktivitetet që i ka më benda për mërënda ti? Po, fillimisht ju falenderojmë për ftesën dhe një falenderojmë edhe për televizionin Besa i cili ka dhënë hapësirë të veçantë departamentit, tash të disa kemi qenë mysafire në televizionin Besa, ka dhënë hapësirë të promovojnë aktivitetet që bën këtë departament, punën që zhvillon. Para se të kalojmë të biseda, ndeshta një kërkoja dhe ndeshta një korrigjim, nuk jam me profesion teologe, me profesion albanologe. Kështu që ndeshta ma kjo është edhe arsye pse unë kam jam këtu vetëm si zyrtare e këtij departamenti, po departamenti i gruas veç ndoshta edhe din shikues të televizionit Besa me që kemi qenë edhe më herët. Tash këtë vitin mbush 10 vjet që është themelu. Dhe më thonë në janar të vitit 2005 është themelu, është aktiv të thotë që 10 vite, natyrisht se cili institucion apo se cili departament në hapat e parë të themelimit ka ato vështërsit e veta të zgjerimit aktivitetet të gjitha, edhe këtë departament ka shumë gradualisht duke zhvillu aktivitetet e veta. Këtë vit do të të kemi edhe 10 vjetorin e këtij departamentit. Natyrisht që jemi të kënaqur me punën dhe angazhimet që jemi bërë deri tani, por jo të kënaqur që ne mos vazhdojmë atutja, apo të jemi të kënaqur vetëm me atë që kemi arritur deri sot. Mirë, po kemi tash ti projekte të reja, synime të reja, të cilat dojmë të zgjerojmë në të ardhmen. Kjo do të thotë na mundsohet edhe me shtrirjen e këtij departamenti që ka filluar që disa vite, por për arsye të ndryshme nuk është realizu dhe kemi vetëm në disa qytete, gjithse janë 26 qytete ku ne mendojmë që ky departament është i domosdoshëm të ketë një funksionim të rregullt në ato vende, dhe të shtrihet aktivitetet e femnës të kitjen të koordinume nga qendra në gjitha qytete tjera, të bëhet një lidhshmëri e aktiviteteve, ndoshta edhe në këtë mënyrë mund të shkëmbejmë përvojat tona qytetet me qytete, dhe është ndoshta edhe ma e lehtë për neve deportojmë edhe në ato vende ku më të vërtit ndoshta është shumë e nevojshme aktivitetet e ndryshme që ka ky departament që të prezentohet atje. Po, mirë, kur të flasim për aktivitetet tuaja, cilat kanë qenë në kaluarën ato aktivitet më të theksuara se për këtë departamentin tuaj? Po, ky departament i ka përfshi disa aktivitete, duke fillu nga trajnime ndryshme, seminaret ndryshme, tribunat ndryshme, organizimi i gorave të ndryshme, trajnime për studente, ka pas edhe aktivitete ndryshme për fëmi, pastaj kemi në kuadër departamentit janë zhvillu disa aktivitete dhe humanitare, dhe ende do të vazhdojnë edhe këto. Një rëndësit veçan do të thotë në departament ka dhe mu i shajti Ramazanit, tash jemi veç në prakt mu i shajti Ramazanit, janë edhe aktivitetet tradicionale që këtë departament i zhvillën gjatë këti muaj, ka dhe me thonë në vazhden e vetë këtë departament edhe i ka edhe aktivitetet tradicionale, si që në ato të Ramazanit apo shënimi festave të ndryshme, pastaj departamenti jënë ka qenë mjaft aktiv dhe është duke vazhdu, do me thonë që tjetë për luftimin e dukurive negative, ku organizojmë trajnime ndryshme, tribunat ndryshme, informator të ndryshme, si në atë aspektin e drogës, prostitucionit, duhonit, e gjona dukurit negative që natyresh janë shqetësuse për shoqërin tonë. Njëtë në kohë jemi aktive dhe me organizimin e seminare ose informimin rreth smundjeve të ndryshme, për shembull, siç janë kancerët apo tuberkuloza, smundje të tjera, të cilat veç kanë, domethënë, një rritje dhe po prekë të thonë shoqëria jonë. Edhe për këtyre smundjeve, këtu kemi menduar që është domosdoshme që me që jemi, domethënë, që punoj më shumë me gjinin femrore gratë, të jenë ato të vetësuara për shejat e këtyre smundjeve, për rreziqet që kanë këto smundje, mënyrën se si ti parandalojnë. Pastaj ka edhe aktivitete tjera kulturore që mbahen në qytete të ndryshme. Kemi bashkëpunime edhe të ndryshme me OJU Qytësi Motra që kemi që në sin Kosovë, Shqipëri, Maqedoni edhe në vende tjera. Po mirë, padyshim që aty ku punohet aty ka edhe probleme.
Cilat janë atë problemet që më shumë t'ju balafaqonin shoqërinë tonë kosovare, në veçanti në atë zona rurale, ku femra sa do pak shkana, pa nuk shkana në gjami, merë pjesë në këto aktivitet vjetore. Cilat janë atë problemet që më shumë t'ju balafaqonin përgjithësi në Kosovë? Unë thash edhe ma herët, kur ka fillu, do me thonë hapat e parë, kjo departament sigurisht nuk ka qenë gjendja si që është tani. Edhe nëse këthemi na para 10 viteve, për shembull në Kosovë, dhe shofim se si ka qenë gjendja femrës muslimane para 10 viteve dhe si është tani, e kemi një dalim të dokshëm. Tani për shembull nëpër qytete kjo nuk është ndonjë problem, për shembull siç është falja e teravive, femra është aktive në xhami si namaznate, si në teravi, si në derse të ndryshme, në ligjërata, në tribuna të tjera. Mirë po, ashtu siç e përmendet edhe në vendet rurale ose në fshatra, kemi domethënë për disa probleme ndoshta që ende nuk është bo vedisimi i masës duke përshirë edhe institucionet e bashkësisë islame. Për këtë edhe cika më herët se është e domosdoshme që në gjitha këshilla që aktualisht bashkësia islame i kanë në umbrellën e vetë, duhet edhe është e domosdoshme që tjetë edhe këshilli është tjetë edhe dega departamentit gruz në mënyrë që jo vetëm këto qendrat ma kryesora apo qendrat e mdha ku edhe janë duke u zhvillu aktivitetet e ndryshme për femrën muslimane dhe në përgjithësi për femrat, mirë po dhe në ato vende ku diri me tani nuk ka pas aktivitete, apo i kemi pas edhe aktivitete të rola, ndoshta njëherë në 6 muaj apo njëherë në vit, ndoshta ka edhe vende që nuk kemi qenë ende, nuk i kemi vizitu si departament ku flas, kjo do të nalecente shumë neve punën, ashtu si që tashtë edhe maja që të kemi një koordinim edhe një didje të punëve, me departamentin qendër dhe dhe departamentit dhe një mënyrë do të mbulonim aktivitetet për femra në gjithë territorin tonë. Dhe ndoshta edhe kjo do të jepte ndoshta një rezultat shumë më të mirë se ato që kemi edhe deri tani. Mirë po, nuk është prapë tham është një rezultat i kënaqshëm, po jo që ne të kënaqem me atë që është arritur deri tani dhe mos të vazhdojmë matutje apo mos të synojmë matutje që të realizojmë ato objektiva të cilat i kemi vendosur para vetes si punëtore të këtij departamenti. Po mirë, gjatë këtij 10 vjeçari, pra gjatë kësaj dekade ju keni patur aktivitete shumë të cilën fushë ishin më shumë që kanë qenë suksesat tuaja pra gjatë këtij 10 vjeçari me qytetet e ndryshme të Kosovës, suksesat tuaja në cilën aspekt, cilën fushë kanë qenë më shumë ti? Zakonisht, domethënë përfshit 4-5 qytete që janë më të mëdha, duke filluar me Prishtinën, kanë qenë mas shumë të domethënë dobi apo rezultat që kanë pas trajnime të ndryshme që kanë qenë vetësuese për gratë, që ato të jenë aktive, të jenë produktive në shoqëri, mos të jenë pasive. Unë pajtohem domethënë me kolegen e cila gjatë ligjëratës saj që i bën një temës për femën, e cikë ose me të vërtit nuk ka ligjë, nuk ka konvent, apo nuk ka diçka që i ka dhonë drejt, i ka lartësu, e ka vetisu, e ka fisnikru, ashtu si që ka fisnikru Kur'an i femrën. Kështu që duke u basu në Kur'an dhe në sunet për i kamer i sërallojnë sem, ne e kemi organizu dhe me thonë trajnime të ndryshme, jo vetëm fetare, por edhe të shkencore, trajnime të ndryshme të cilat kam pos mjaft sukses. Pastaj është punu mjaft edhe me fëmijë, tani do të thonë është duke punu Këshilli i Bashkisë Islame të Prishtinës, nga ky vit kanë filluar rregullisht që të miren me aktivitetet e fëmijëve, kështu që na ndoshta kemi më qenë më plirum. Është punu edhe në aktivitetet humanitare, ndryezat e rrumbullakta kanë qenë mjaft dobiprurse, kisha me thonë, pastaj kemi pasur edhe bashkëpunime të ndryshme si me OSBE-n, NDA-n, UNVPA-n. Kemi pas disa tryeza me UNFPA-n për rolin dhe diskriminimin e gruas në baza gjinore. Kjo është mbajtur në disa qytete të Kosovës dhe si komunitet musliman apo si departament i gruas në kuadër të kryesisë bashkisë islame, kemi dhënë atë ndihmesën tonë se si, dhe me thonë, përmes drejtave që jep Kurani dhe jep feja, dhe me thonë, gruas, se si ka mundësi të vje dhe të eliminime ose të ndalimi i këtyne i dukurive ose i dhunës ndajgjus, me gjithse ka qenë ndoshta shëkuse se për
gjatë gjithë ty në tërezave trumbullakta që kemi pas së bashku, ka pas raportimet të ndryshme, dhe më thonë që nështa edhe për ne ka qenë befasuse. Po nëse këthejmë edhe shohëm, dhe më thonë, Kurane dhe Sunetit, natyresht që nuk ka hapsir, nuk i lehet vend për diskriminim gjinor. Këto kanë qenë dështa disa që nga ato aktivitetet që kanë pas dobi. Jemi edhe duke punu tashtë edhe me ndjajnë me një grupë, punus, gjithë se i kam 5 grupe punuse, njëri prej aty në grupe vimi dhe ne, bashkarisht me edhe komunitetet tjera vetare, me arritë se në cilën pjesë të qoqërisë me vrejtë për shambull, ku kemi mundësi na me dhonë një kontribut tonin, me dhonë kontribut si grupë, me përmirësu në diqka, duke pas për arsyrë se ka shumë gjanat cilat neve natyresht që na shqetsojnë njëtën e përdishme tonën, dhe ndoshta kemi me arrit konkretisht me takimet të ndryshme që jemi të imbojt, me arrit edhe me gjithë dhe me thonat vendin apo hapsirën kur ne kemi pas mundësim me të vërtet me ndiku diçka për smari apo diçka pozitivisht me përmirësuni diçka që neve në shqetësan. Edhe pse po thamë nuk e kemi konkretizu, me që se i kemi moshtu si përgjithshme, aty, se ndoshta kemi dëshirë shumë qka përmirësojmë, po nuk i kena mundësin. Edhe kjo është ndoshta ajo që ne do të shikojmë aty ku ne kemi mundësin. Mirë, këthejmë pak saj temë son, pra që është bazike zonja Vajgjide. Cilat janë drejtat e femrës në përgjithsi për cilat thret feja islame dhe si mund të bëjmë një krahasim me atë realitetin e ditëve tona neve në Kosovë, sa respektojmë këto të drejta në shoqërinë tonë kosovare, kur ne po thuaj se me gojmë plot themi se jemi shoqëri evropiane, shoqëri ku duhet ju japim drejtat e grave, ndërsa në shumë të rastet cenojnë këto drejta. Kur flasim për të drejtat e femrës në përgjithësi, po marr parasysh cilës feje takon, pikë së pari duhet të dim se drejtat e mia, për shembull, nuk janë diçka që i ka krijuar njeriu. Allahu Gjellëshanu është ai i cili më ka japur mua të drejtat e mia. Se çfarë të drejta shkam unë si femër në të gjitha aspektet, për shembull, duke filluar të çështja e arsimimit. Për shembull, e drejta ime është sikurse motra ime, sikurse kolegja ime, sikurse shoqja ime, edhe unë kam të drejtë që të arsimohem. Pse të bije prej e atyre gjonat të cilën këto vendimet të cilat miren të qështja e mbulesis, për shembl të largimi i vajzave me mbules nga shkolla. Pse atëre i pingoj një gjo atil, për diri sa unë i takoj një kësaj shoqërije, jam aja që jam, dhe me thonë, vetëm se dukem nga pavja jashme, ma ndryshe, sësja shoqja i në ndoshta, atëre unë jam diskriminohem, ha? Atëherë, pse të vijë deri te kjo çështje? Shtrohet pyetja, për pyetja shtrohet, domethënë, po ende nuk kemi përgjigje konkrete te çështja e kësaj. Mirë, por shpresojmë se do të kemi një ditë do të vijë edhe, domethënë, edhe ajo dita jon ku ta qojmë ashtu që ta përgëzojmë të drejtat tona te çështja e arsimimit, pasi që dihet se femra, një femër e arsimuar, një grua e arsimuar është ekuilibër. Dhe më thënë, gruja është ekuilibër në familje, edukata, arsimimi i saj, është e cila edukon një shoqëri, dhe më pas edukohet një këmbë, ndërsa prishja e saj, mës arsimimi i saj, dëmtohet një shoqëri. Edhe si që dihet se ka shumë prej tyre të cilat veç janë larguar, dhe më thënë, nuk e di se në cilën statistikë është Kosova, dhe më thënë, e cila konsiderohet në alfabetizëm. E shkaku ndoshta shkaku kryesor është e çështja e largimit të bojzave me mbules nga mesin. Nëse vazhdojnë largimi këtyre, atër dhe të shtohet ende numri alfabetizmet. Dhe të rritet numri, dhe më thonë, i alfabetizmet. Atëherë, kur një femër nuk edukohet, nuk shkollohet, atëherë, nuk do të edukohet dhe shkollohet një shoqëri. Në realitet... Për të risa nëna, gruaja është ajo edukatorja me susja, ose si dojmë të qomi edukatorja e parë, në familje, mas në jetë zgjeroteve në shoqëri. Ne thirëmi si shoqëri europiane, shoqëri demokratike, shoqëri laike, ndoshta i cenojmë këto drejta themelore të një grua, të një femre. Kur të marim shohim shtetet përëndimore, shtetet e Evropës,
edhe ato janë shtete demokratike, shtete laike, por kjo e drejtë është garantuar me ligj dhe këtë nuk mund t'ia cënoj askush. Hyn femra me shani që është mbuluar, qoftë në shkollë, si nxënës apo mësuese, qoftë në polici, në ushtri, në parlament, në çdo vend aty ku janë ndoshta vendet më të mëdha vendimtarëse. E këtu tek ne një shoqëri e cila kemi filluar. Ne paraqitojmë prej së largmi, duke mos po na paraqitur prej së afërmi. Duhet të njohen ata të cilët mendojnë për shembull në këtë trajtimin e islamit ose diçka, ata do të thonë i shohin gjërat prej së largmi. Po ju si departamenti i gruas keni marrë ndonjë mas, keni bërë ndonjë veprim se përket këtyre vajzave që përjashtohen prej shkollave, çka të bëhet, a të bëhet ndonjë zgjidhje, keni menduar diçka të tillë? Ne si departament konkretisht do të thonë i kemi mbledh disa emra të vajzave të cilat veç i kanë larguar nga shkolla, mirëpo kryesia e Bashkisë Islame është ajo e cila ka reaguar në kët aspekt, përderisa dihet se kryesia është shkaku është i njëjtë. Shkaku është të gjitha vajzat. Po shkaku do të thonë. Vetëm se ka ambulesën larguohet. Vetëm se ka ambulesën që largohen nga shkolla, ndoshta pa kur çfarë qëllimi tjetër. Dhe nuk e paraqikon me ndonjë paraqikim, do të thonë, ato se çka pse e pengon një mbulesë për shembull. Unë kam vendu mbulesën me bindje. Ajo është bindja ime. Do të thonë bindja shpirtërore. E njerëzit pse i paraqikojnë me ato se çka e ndjen në shpirt. Në qovë se e ndalën të shka se që ka e ndjenë në shpirt, gjendje shpirtrora, bindje shpirtrora, e praktikoj ata se që ka e ndjenë, atëre vje diri të, unë mendoj, vje diri të rebelizmi, po, nëse është... diku ja cenan të drejten shpirtrora atëre, vje diri të ndo një reagim, ndo shta jo i jeshen. Ashtë një paragjukim të umjesin populatës sonë, si më herët, por ende vazhdo në këndit e sotshme, se përket drejtës gruas në vendimarje. E në veçanti marja gruas me politik, gruja. Gjithë, mos të jemi jo vetëm plesh, po edhe të rritë ka shumë prej të ju cilë të thënë se gruja nuk është ajo që duhet merret me politik. Çka na thot feja islami pikrish në këtë rast? A duhet merret gruja me politik? A duhet të jetë në ato vendet aty ku merren vendimet, me rëndësi për shëshrinë tonë? Gruja, dhe me thonë, në Kur'an, nuk hasim do një ajet i cila i dedikohet drejt për zdrejti që gruaja të mirit me politik. Mirë po, edhe nuk hasim do një ajet e cila e ndalan. Kemi ajet tërthora, zë që e përmend, që të mirit, që i lejohet gruas, që të mirit të aqoj ashtu me politik. E kemi ajetit ku thonë që njerëzit të aqoj ashtu, dhe me thonë me domethënie, njerëzit janë urdhërues për të mirë, ndalojnë nga e keqe. Dhe më thonë, kush bën pjesë në grupin e njerëzve dhe gruja është aje cilë bën pjesë grupin e njerëzve dhe ka mundësi që edhe ajo të jetë pjesë e ndalesave dhe urdresave. Kjo edhe është ndoshta ta qoj edhe politik. Mirë po, a i lejohet gruas? Po i lejohet. Në qoftë se ka interesim, ka, dhe më thonë, njohuri edhe ka aftësi për qështjën e utheqës një politike ose diçka tjetër. Ka mundësi për që të mirët me. Zoni Podvorica, pak i kthejhë një teme pak më ndryshë që ndoshta në kaluar, në ka qenë pa imaginuar që ajo të realizohet ose të mendoj dikush, sa e përket e zgjedhjes fatit bashkëshor dhe njëri me tjetrin. Në kaluarën ka qenë e pamundur që të shihet për shembull burri me gruan e vet i fejuar, me fejuarën e saj, vetëm atë e kanë bërë pra në ditën kur janë martuar. Pa ditur fare se kënd e merr, çka po merr dhe me kënd po bëhet pra bashort apo bashorte. Në realitet feja islame është ajo që kërkon që s'po ku të kenë përshtatshmëri. Pra, të kenë përshtatshmëri edhe burri edhe gruaja në çdo aspekt jetës së tyre, në shumtën e nëse nuk janë përshtatshëm në çdo sferë atë se paku të jenë prafërt. Një dallim cili mund të na bëni pra këtë nga e kaluara jonë dhe cili është ai që jemi në ditët të sotshme dhe cilën thret feja islame, cila është ajo mesatare, pra të kaluar në vendin tonë, tashmen dhe çka thot feja islame në zgjedhjen e bashkëshortëve pra mes tyre. Të gjithë ne, dhe më thonë, e dim atë rrëfimin e babalarve tonë të cilët si kanë qenë, si kanë arë deri të çështja e martesës, baba është qundë, është e ka feju vajzën e ti duke mos
ndoshta duke mos e ditur fare ose duke mos marr leje prej sajna. Ka fejuar. Në fen islame nuk është kështu. Tash për tash në fen islame nuk është kështu. Pse? Se islami çka urdhëron? Urdhëron domethënë për shtatshmëri. Duhet të jeti përshtatshëm. Gjuhën arabe quhet el-kufr, përshtatshmëri në islam. Domethënë si burri ashtu edhe gruaja ta gjejnë një përputhshmëri, një përshtatshmëri në jetën e tyre. Kështu që për këtë edhe islami është ai i cili i jep prioritet femrës që të takohet me fatin e saj, ndoshta është i jashtëm fati i saj, edhe të bisedojnë rreth çështjes jetësore, të qesin parimet, se cili parimet e ti, ose ajo parimet e saj, mendimet e saj, dëshirat e saj, edhe kjo është ndoshta shumë e rrugës, se sa ndoshta dikush ka menduar që nuk ban është ndaluar që të shipen, dhe më thonë si që kanë që marë të shipen njëri me tjetrin, diri sa ka ardhë nata e martesis. Mirë po në islam tash për tash, islami ka qenë gjithherë, mirë po vedisimi njëzëve nuk ka qenë aqë duhur, edhe ka ndodhë ato gjanat të cilat ka ndodhër. Mirë po, elhamdillat, tash i kemi gjanat të më thonë të hapura, kemi mundësi të takohemi me atë të propozuarin të cilat na propozohet, të flasim rreth qështjes, të më thonë, bashkimit, atë do të përshtaten, apo nuk do të përshtaten, e kjo mendoj se është më primare për vazhdimin e jetës. Mirë po, të qështja tjetër është se në qofë se për para si ka qenë, për shembull, baba e ka fejuar vajzën e saj. Edhe nuk ka pas mundësi të shkurërzohet. Këtu ka qenë edhe lloj problemi, domethënë, s'ka pas drejt që të shkurërzohet ajo. Në fenë islame, ka mundësi në qofë se baba ja imponon vajzës që të marrë filani, për shembull. A ka të drejt ajo që të kërkoj shkurërzimin? Ka të drejt. Ka mundësi të kërkoj shkurërzimin në qofë se ajo dëshiron. Dhe t'ja kthen atë dhuratën. Dhurata është ajo e cila meher që quhet në gjuhën arabe, në prej kushtave të lidhjes së martesës është që të jenë dy dëshmitarë dhe përcaktimi i mehrit, dhe me thonë sasia e mehrit, dhuratë që quhet në gjuhën shqipe. Në qovë se vijet e puna e divorcimit, atëherë gruaja ka të drejt të divorcohet, në qovë se nuk eshe të përshtatshëm atë burë të saj. Si që ka ndodhur edhe në kohën e pejgamberit a.s. E kam fejuar, është martuar gruaja me një burë, mirë po jetë e saj ka qenë gjithëherë jo e mira, edhe ka arë puna dhe ka shku të pejgamberit dhe ka kërku që të divorcohet, ka drejt gruja të kërkoj të divërsohet. Mirë po, qka pejgamberi a.s. i tha, aja këthen atë, se qka ka të ka dhënë ty, dhe më thonë, atë dhuratën, aja me gjithë dëshirë e ka këty dhe, është, dhe më thonë, është kërkoj. Kuptohet, aty i ka patë ajo shkaq të vetë, që ka kërku për divorcë, se nuk ka qenë pa kur farë shkaq të kërkoj njerë, vetëm se i bjerë ndërmend të kërkoj divorcë. Mirë, zonja Podvorica, e po më interesonë në diçka tjetër të sharonin para opinionit, shpesh në të shta flitet nga medjet e ndryshme, nga gazetartë, prapë them, cilët nuk din se qka thot feja islame, thonë se kinë se feja islame janë ndalon femrës të drejtën në trashëgimi, qka është realiteti i kësaj? A ka drejt femra, gruaja, nana, vajza, bia në shtëpi, trashëgoj nga familjarët e saj, edhe nëse është e drejtë e saj, tërpse njëve në këtë shëqëri tonë t'ja ndalojnë këtë drejtë asaj? Kuptohet se feja islame është ajo i cila mi dha mu të gjithat e drejtat, edhe si që thamë edhe me herët, të drejtat e mija nuk janë që prodhim njeri ju, mirë po, Allah Gjelushanu është ajo i cili në ka caktuar të drejtat. Ajo se që ka ndalojnë nga trashëgimia femrën, është ruhet pytja si për shembul, gudzan, ose si nuk paragjikon, ose paramendon dikush të haj atë pasurit e asoj femre. Ajo konsiderohet haram. Përderi sa mu më takon ajo hise dhe familjart e asoj vajze, një marin atë hisen e asoj gruaja, ajo konsiderohet, dhe më thonë, është një loj pasurie haram. Kjo veç, dhe më thonë, është ndaluar. Përderi sa islami është ajo i cili
na dha të drejten e trashëgimis, sepse edhe ne jemi pjesë e asaj familje. Edhe unë e shofë se nuk është në humbje. Mendoj se nuk është në humbje. Babai i cili e ja jep vajzës trashëgimin dhe shkon në një fis tjetër, edhe vajza e cila, dhe më thonë, e cili fisi tjetër, e merë të rëshëgjim, dhe më thonë, edhe nusja e cila vjen në atë shtepi, i merë për i dikush, dhe më thonë, të dyja të jepë dhe merë. Një farë barazie. Dhe më thonë, një loj barazie, nuk ka humbje këto në asë një aspekt, do shta dikush ma shumë, dikush ma pak, mirë po, nuk ka tërsisht humbje. Kështë që të rëshëgjimia është aja që ne duhet ta vidjesojmë edhe populaten, që ndoshta është shumë pak e praktikuar në jetën tonë. Mirë po shpresojmë që në të armen njerëzit do të vidjesohen për këtë qështje që edhe femrës të jipet trashëgimia atë se qka e meriton edhe ajo, sepse është pjesë e sojna. Zonë Anife, po si që i jeni dhe zyrtare departementit gruas, Ramazanin kemi në prak, po thuaj se prave të ndujavë në ndaj nga kjo muaj shejt Ramazanit. Dhe ju, si departement, me gjitha ato degët që kene për shtetet e ndryshme të Kosovës, kene bërë para përgatitje për pritjet të muaj shejt pra me aktivitetet e ndryshme, cilat janë ato aktivitetet që do të mbahen për shembull disa për tyre në pika të rasha, që mund nga thoni në kuadrët kryesis, por edhe në për shtetet tjera në për Kosovë. Po, natërështë, ashtë veç që jemi në prakë muajt Ramazanit, dhe ne po thuj se janë bëtë gjitha para përgatitjet për muajnë Ramazanit. Aktivitetet që do të mbohen gjatë muajt Ramazanit, natërështë janë në natëshmërin e këti muaj, këti muajt mëshirës, të rahmetit, ka aktivitetet të ndryshme, pre aktivitetet dhe më thonë që janë në për gjitha qytetet, duke përshikru e qytetin edhe gjitha gjamive, do shta një pjesë e madhe gjamive, janë ligjërata që do t'jenë të regull të apërgjinin femërore, edhe vitin e kaluar, do të thotë, para viteve tjera nuk ka pos ligjërata të regull të, sikur se vitin e kaluar dhe këtë vetë që mendojnë. Vitin e kaluar, gjitho gjami, do thotë, minimumi 2 njëllët ka pos ligjërata për femëna, në krye qytet, po dhe në qytetet tjera, ato ku janë qendrat, ma dekte departamentit që i kanë disa vite funksionim të regull, edhe ato nuk ka do të munges ligjërata. Natyrisht në të gjitha qytetet dhe vendet ku është janë dekte departamentit, do të fillojnë me qysh para fillimit muajt Ramazanit, do shta një përgatitje se si ta presim dhe thëtë muajnë Ramazanit me ligjërata qysh para muajt Ramazanit dhe gjatë gjithë muajt, pas ta jashtë edhe organizimi e iftareve, organizimi aktiviteteve të ndryshme humanitare, organizimi i programeve të ndryshme që do të bëhen, do më thonë, gjitha brenda muajt Ramazanit. Ligjërata nuk do t'jenë vetëm në aspektin fetar, do t'ketë edhe ligjërata me tematika të ndryshme se ajo, se qëfar do bje ka agjerime dhe në aspektin shëndetësor, në aspektin psikik në gjitha, do të nga psikologë ndryshme, nga doktoresha të ndryshme, do t'ketë edhe ligjërata tjera. Dere tani, dhe më thonë, janë mirë për ato para përgatitjet e muajt Ramazanit, kanë shku mirë, shpresojmë inshallah që edhe realizimi tyne dhe të bëhet me sukses. Po, cilë është mesazhi juaj për fund për gjitha ato gratë që në të gjenjë pra për pjesëmarrjen në këto aktivitete, mesazhi juaj për fund? Sigurisht që edhe t'jeni, unë ndeshta më këthin ndeshta pak, para se të e pasajnë për fund të kolegja, nuk mundë me pa e cik një problem jafshetsus që është për gjitha femrat muslimane, është përmen vetëm shkollimi. Unë përveç shkollimi dhe të ishtoj edhe një problem tjetër që është shumë i rëndësishëm, që është edhe punësimi. Me që jemi aktiv për shemë si departament dhe kemi qasit, dhe më thonë kemi kontakt me femrat, me halët dhe me dertet e tyne, kemi po dhe më thonë shumë ga afer problemet e tyne dhe është një problem shumë i madhë. Në vend se të të pojmë dhe më thonë na një ndoshta ura litë se na kemi bo mure në këtë aspekt. Dhe femna muslimane është privum dhe më thonë nga një drejtë themelore saj. është për të ardhur keq kur femna me shami ka të profesionet të ndryshme që janë me të vërtit zonjat, në kanë ndoshta masterë, doktoraturët, gjitha, nuk po flasin vetëm për fakultete,
dhe gjitha janë ambisen, dhe më thënë, në shpirtin e tyre. Sigurisht ajo edhe për branda familjes, gruaja jepat kontributin e vetë. Mirë po është gjuna që asaj nuk jepet hapsira, që ajo t'jep atë dije, atë eksperiencë që e ka marrë gjatë shkollimit vetë. Nuk e ka mundësin që ajo t'jetë pjesë e shoqërisë dhe t'jep atë kontributin e vetë, t'jetë aktive, t'jetë vendimarëse që tha kolegja, pse jo dhe në politikë dhe në gjdo vend ku ajo ka mundësi me qenë produktiv, me qenë me dhonë një kontribut që ajo mundët në farë profesionit dhe për në qëfarë lëmi është. Dhe mesazh jam është që femra, në përgjithësi, jo vetëm për femra muslimane, po të gjitha femrat le të japin mundësin sa ma shumë, dhe më thonë, le të japin vetët, dhe më thonë, sa ma shumë mundësi që t'jen aktive, që t'jetë punojnë, si në shkollim, si në familje, si në punë, ku do që ju jepet mundësia, qoftë edhe për brenda familjes, t'jene t'jepat kontributin e vetë që mundët. Zonja Veçiden, pa titër shëtë për juve në fundë të marrë një mesaj, por para prakisht do t'ju pysa, si shini, a ka vetëdijsi në mesin popullatës sonë për të drejta që duhet t'ja japim femrës në përgjithësi, pra që i përmendëm të drejta qofshin arsim, qofshin punësim, apo edhe në pjesëmarrja e tyre në vendimarrje? A ka avancim këtu tek ne në Kosovë, e cili është mesazhi juaj për fund? Unë mendoj se ka vetëdijsim, mirë po të çështja e dhënjes së drejtës, këto shtrohet pyetja se vetëdijsimi është, domethënë të gjithë e dim që edhe femra me mbulesë duhet të arsimohet, duhet të shkollohet, i takon trashëgimia, i takon domethënë e drejta e saj e punësimit, ato ku ajo e gjen veten, mendoj se domethënë është kjo gjendje. Dhe çka them tjetër diçka rreth kësaj është puna është që, për shembull, të mesazhim për fundosh që të njerëzit të mos të paragjikojnë, të na japin paragjikime të gabuara, duke mos e njohur për së afërmi ata se çka e mbajmi dhe çka e ndjejmi në jetën tonë të përditshme. Ti lëm njerëzit e lirë të marrin, domethënë të jenë të vetëdijshëm, të marrin atë vendimarrjen e tyre, t'i lëm të lirë, të gjendin në ato ku ata e dëshirojnë dhe e gjenë veten ato ku veç njihet edhe rahat. Në zonë të ndëruar, në emër timin personal, në emër të këshillit bashkësistan, prezent cilë është organizatore, këtë ligjratë, në emër stafit të besës, ju falenderoj për kohën që gjetet erdhe dhe sante, e u munduam, së do pak të ambulen këtë emision tonë, se përket roli të gruas në shoqërinë tonë, këptojmë për drejtet e tyre. Edhe njeri falenderoj, lusim Zotin që t'i shpërblejmë e të mirët e ti në dynjallë në heret. Falenderit. Të ndërur të lëshikurës me dërëtet të sharime të cilat në i dhanë, dy zonët të ndërruar në bëjnë me dije si feja islame është ajo që i dha të drejta gruas para 14 shekujve. Feja islame është ajo që thiri që mos maltretohet gruja, as mos në mbytet, por të jipën të drejtat e saj, që nga lindja e deri në vdekje. Prandaj, nëse neve dëshirojmë që të kemi një shoqëri të shëndosh, nëse neve dëshirojmë që të kemi një shoqëri të barabart, mundohemi të lexojmë këto porosi profetike nga pejgamberi alayhisalatu wassalam, por edhe porosi kuranore nga Allahu xhaleshanu për të kuptuar realitetin e rolit të gruas në shoqërinë tonë, pra në shoqërinë kosovare. Duke lutur Allahun xhaleshanu që të takojmë në emisione të tjera, pra me këtë emision të sonte neve e mbaruam sezonin pranverore, duke lutur Allahun xhaleshan që do të kthehemi në sezonin e re pas muajit Ramazanit. Ju lën në përkujdesin e Allahut xhaleshan gjithmonë me dua dhe lutje që Allahu xhaleshan këtë muaj të shenjtë të cilën na vjen të na pranojë xherimin dhe çdo ibadet që ta bëjmë. Ju përshëndes, unë Faruku Kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.